Në krye qytet, fati që arkullim donë së është ende gogja herët, fati që arkullim të qytetarëve është një shenjë mirë, brenda dhe më herët, përso ko që kemi që arkullim qytetarëve kras, motët dhe temperaturave të ulta, e kemi mirë situatën. Ndërka që ne këto vazhdojmë të qëndrojmë bashkë me Donjetën, dhe kemi me vazhdu pas të edhe me pjesën e dytë për pjesën e konvertime, për para se me shku të kjo, ne paralajmërum që kemi full për horoskopin. Një temë gogja interesante, gogja e intriguese ashtu për gjithë të qytetarët, e tash Donjeta ka me na tregu realisht për gjitha këto shenjat, se çka parashihet për këto gjatë këti muaj, e Donjeta? Për ka një interesume ma shumë arta? Po këtë për shenjën tane. Unë jam për peshore, unë jam peshore në horoskop, për shdo që. Për këta kamermanat me që i këtë dim tash, këta një këtë një shenjë, më zgabur, fatosin e këm nga furë, si për rënë. Po, gramës, virgjërish. Peshore a virgjërish? Virgjërish, virgjërish e kemi gramusin. Ta është të shofë mi qëfar pëthët horoskopi për juve. Edhe gramusin më zgabon të premë të nga kërku që me pasë horoskopi, se më të ka thonë se kena pasë horoskopi që ka u bo që përsët, për e diskutojmë horoskopin edhe për shofë me se që ka pëthët horoskopi për muajën djetur. Hajde për shkojmë me shanjën e parë të horoskopit e cilë është dashi, edhe për shofë me se që ka pëthët horoskopi për shanjën e parë, edhe për e diskutojmë krejt këtë situatën për qështjën e shëndetit, dashuris edhe punës të cilën veqin tri pej karakteristikave më të rëndësishme të cilat nga interesan gjatë horoskopit se qka po parashika në horoskopit. E përdoashin në muajin dhjetor, horoskopit thëtë kështon. Do të abitni nga qështjët e ndryshme ose situatat që do të kryoj një shqyrtim më të ullësishëm paraset të ndërmerën veprime. Së mundjet e papritura shëndetsore do t'ju bojnë të mendani për stilin e jetës tuaj. Do të keni vëshirësi në zgjedhjen e një dhuratit të krishtlindjeve ose vitit të ri, për dikën në rrethana të miqeve, bashkëpunëtorve ose partnerit të bizneseve. Disa prej jush mund të zhgënjehen me një nga dhuratat më të papërshtatshme dhe më të padobishme. Do të përjetoni momente emocionuese dhe interesante me familjen ose me fëmijët apo një mbes të cilin veç e posedoni. Në dhjetor do të dëgjoni një ngjarje apo një incident të keq lidhur me një nga familjarët e juaj. Sa i përket dashurisë, në muajin dhjetor do të jeni të qetë sa i përket lidhjeve apo marrëdhënies në të cilin gjendeni. Për dashi nuk është që një ka muaj dhjetor në favorin e ti, por që po shpresojmë që në janar të startoj vitin mirë dhe mbarë, se nuk është që pati lajme dhe të mira. Jo, dhe me të thomë, nejse, ishte një gjë mirë që më të konsiderohet, pat një qëtësi ashtu në më të themi në mardhënje, nuk ka me pas probleme, shu që dhe kjo është shenjë pozitive. Saj, përket, unë e së dhurata, shu që me marë, shu që më të ndodhë diçka tjetër. Hajde shkojmë me shenjën e dytë, e cila është demi në horoskop, edhe që thëtë kështë, muaj dhjetor në horoskop thëtë kështë, prishmëri tuaj në muaj dhjetor dhe të jenë jo realiste, si do mësë në qështjit lidhur me parat. Në dhjetor dhe të keni shumë kontakte me njerës nga afer dhe larkë, dhe të merë një ftesa ose sigjurime personale dhe nga bizneset. Në takimet të ndryshme këtë muaj dhe të mësë një gjera të rëndësishme dhe të dobishme për ju. Nëse planifikoni një pun të posaçme, riparimi ose përmirësimi në shtëpi tuaj, pa tjetër duhet të jeni të suksesshëm. Një punë e ri ose një fillim i një biznesi të ri për një person në familjen tuaj, do të krijoj emocione të forta. Dhjetori është muaj i duhur për të blerë ose për të shkruar në një shtëpi të ri. Sa i përket dashurisë, nuk është që do të keni raporte të mira. E kemi edhe dimin. Gogja vështirë, pra, këtë muaj, Donjeta. Po më duke që këtë muaj... Përveç pak që ke për një familjarë, këtë një lajmë i mira, po më nëse nuk e bërë. Po, e po, një lajmë i mirë për ndonjë prej familjarëve, por që për duke këtë muaj... Për vejtë të demi pas ka fund keqë, këtë muaj. Po më duke që këtë muaj nuk është me këtu dy shenjat që pas ka startu mirë, por të shojmë për shenjat e tjera, se që ka për në atë Për vete, dhejme mos pret diqka mirë këtë mojë. Mos fillo kur që dëmë që. Leje këtu kështë, nuk është që ke diqka tjetër. A të shkojmë me shenjën tjetër të horoskopit e që është binjakët e që tashmë për binjakët muaj dhjetor të thëtë kështë. Binjakët do të kemë plan dhe pritëshmëri të rëndësishme për punën. Do të bëni disa ndryshime ose do të filloj diqka të ri. Shumë do të këzojnë parat ose një dhurat që vjen nga një qytet apo vend tjetër. Do t'jeni të sukseshëm në rregullimin e marrëdhënies financiare me njerëz më afër dhe lartë. Disa prej jush do të udhtojnë këtë muaj nga një ftesë që do të vijë nga miqët dhe të afërmit. Një konflikt në shtëpinë tuaj ose një e afërm do t'ju bëjë të mendoni për të ndryshuar mënyrën e komunikimit në marrëdhënie tuaja në tërsi. Në marrëdhënie të dashurisë do të keni keq kuptime, por edhe surprizat të këndshme. Këtë muaj emocionalisht të paqëndrushëm të t'jem vajzat binjake
dhe burrat mbi 35 vjeqarë. Të një takështu, binjakt i njohim që janë në gogja kokëfort, realisht, si shenjë horoskopit. Definitivisht. E që qoftë vajzat, qoftë djemët, po që as binjakt nuk e paskan muajin e tyra, ashtu po theme këtë kuj. Muajin e tyra hecërish. Paskan gogja vështirësi. Po më duket i shala nuk starton kështu me shenjat e tjera. A din të shushim të e dritë pëshore. Tu të busë më mdeli që ka ketë. Pas të kriot. Ime arta, me këm përshtatë në pëshore të më shumë të kështu? Nuk i di, do njëta dhe shumë jam kurioz dhe shpesh kom ledzu me shenjat në ndryshme, po mu për vete komunikimim shkon me pesh dhe me vishgjereshat gogja shumë. Nuk i di. Kemi kamusin, anë e që më duke të konfirmat. Shumë. Më shkojnë komunikimit i që është e ka mirë, kështë këtë qëqërinë i kam përgjithësisht këto shenja. Kusha mbejt i tjetër dash dënjëta? Pa jasë me shkute përsholja se kam një farë, një farë stresja ashtu se që kam do. Për më duke që fatosin është e pritë, unë e veqë e mund lecu, për që për lezët ashtë për fatosin dhe për krejt ato kafurët. Më duke të kena dhe erblini mas të ka për i kafurën. Hajde shkojnë në shojnë se që ka pëthet gafurja në muajnë dhe torë. Gafurja në muajnë dhe torë thëtë kështë. Do t'ju duhet të pajtojni me dëshiren apo sugjerimin e fëmijeve tuaj ose të ndënjë antare në familjen tuaj. Problemet emocionale në jetën e një të afërmit në djetorë mund të jenë mjaftë të kompletuara. Pra një e njerëzve të ri në familje ose vizita e një të huaj në shtepin tuaj mund të jetë një faktor për disa vendime të reja, plane dhe ndryshime. Në djetorë të t'keni një tension më të madhë rreth shëndetit të një të afërmin ose të juajin. Muaj i festave do të merë një dhurata, vëmendjen e surprizave të të tjerve. Një miqësi e re do të jetë në qendër të një ngjarje të rëndësishme që do të përjetoni në vitin 2018, që do të përjetoj që nga fillimi i vitit 2018. Dhjetori do të jetë veçanërisht emocionus, produktiv e plot eksperienca. Sa i përket dashurisë, marrëdhëniet tuaja nuk është që këtë muaj do të shkojnë edhe mjaft mirë, por mos u dëshpëroni. Fatos. Fatos, mështë të dëshpra fatos. Po më duket. A patëm nga fore tjera? Po e kemi edhe Erblinin, apo Erblin? Erblin? A është që t'la përshypja, apo ju? Qka për në lemrë në Erblinin? Qa është të një i si gjithë, po për Erblinin? Kjo ka një arme dëpër. Erblinin i ka dëshpreje që i ka për Erblinin, ata bo një bolota i e kja. Nësoj që këto probleme së kemi falë. Hajde shkojmë me shenjë tjetër të horoskopit e që është Luani dhe që kemi një prishenjave më temperament, kështu të themi. Luani për muajnë dhjetor do të bëjnë të përjetënin gjarje të ndryshme të papritura dhe të pritura. Do të keni raset të përjetëni emocionit të këshme. Në planët që keni për familje tuaj do të zhvillohet si që prisni. Kjo vlenë veçanërisht për planët që lidhe me ndryshime dhe marrëdhënie gjyqësore ose juridike. Dhjetori do t'jetë një muaj i favorshëm për të krijuar një marrëdhënie të mirë me familjen tuaj, si dhe me shëndetin mbi gjitha. Megjithatë, këtë muaj mund të përjetoni tensionet lidhur me pagesën ose me ndonjë dokument financiar apo sa i përket punës. Keni kujdes, nëse dikush e kërkon para ose nëse duhet të dërgoni para në ndonjë qytet apo vend tjetër, duhet të jeni sa më të kujdesshëm. Luani nuk është që ke keq, për këty në shenjave sa i tërket. Luani të patë nuk patë këto problemet të kësume që i cekën shenjat tjera. Definitivisht të patë mirë përveç pak në punë me ndonjë pagesë ose diçka tjetër. Kështë që e shufëmi se që ka po thëtë, ta shtë shumë me apin ndodha po ju. A besoni me harta në horoskop? Besoj, përgjithsisht besoj. Ndoshta ju për këto, përgjithsisht për qëto horoskopin ditor që i kemi kështë për mëndaj për muaj. Po mendoj që karakteristikat e shenjave do njëta përputhen. Për shembull, zakonisht këtë peshore që njëni i kemi problem me vendosë, dhe sa e di dhe dilara është peshore, edhe zakonisht diri në moment fundit e kemi problem me marrë një vendim. Dhe më thonë, në mulla me marrë mendime për i gjithve, edhe si për fundim, prap ti kemi vendosë vetë. Veç ti është dëvyjnë ashtu diskutimet të mendimet e tjerve, edhe merë një vendim në fund vetë. E menej që është gëgja vështirë se na diri minut fundit nuk e marrëm një vendim. Kështu që peshorët gjitha që i një janë kështu dhe janë gogja ndjeshme, edhe kur din me dashë ose me besu në dikant, besojnë plëtsisht, që ka njerë me nëjë që është gabim, radirë. E kemë plan, kështu që horoskopi tjetër këra me lecëm dhe në artën, se për një me mishë për peshorët a foli. Hajde shkojnë me shenjë tjetër edhe që është Virgjërisha, e që për muaj dhe torë thë kështu, dojë duhet të gjeni zgjidhje për problemet në marrëdhënie tuaja të dashurisë.
dësha të të keni edhe së mundjet të ndryshme. Nëse jeni duke përdurur një prun të përbashkët ose një sentit të tjerve, mund të lindin disa mosmarrveshje dhe problemet të pa dëshirushme, veçanërish nëse personi tjetër është në shenjen e pritsjapit, virgjërishës ose temit. Në këtë muaj, miqtë të rinj dhe të vjetër do të krijojnë një sër momentesh emocionale, si gjatë festave të Krishtlindjeve dhe të vitit të ri, ashtu edhe gjatë pjesës tjetër të muajit. Ka mundësi të krijojnë një miqësi të ri në mënyrë të papritur dhe të çuditshme. Shpenzimet e këtij muaji natyrisht do të jenë të mëdha, por jo vetëm për dhuratat e këtyre muajit të fundit. Faturat më të mëdha do të keni nga ushqimet dhe nga riparimin e shtëpisë. Sa i përket marrëdhënies së punës, ju do të keni marrëdhënie të mira. Gramos sa ke bëu plan diçka me riparu shtëpinë? I ki disa plana. Të e përmendë. Okej, super. Që të pas kërë pas ma shumë të shpenzime. Për ty, kujdes me shpenzimet, mëjna me thonë për virgjërishat, për krejt ato që dojnë me ditë, kujdes me shpenzimet këtë muaj. A të shkojmë të këshandja të cilën e kemi artën, edhe që është e përmendë vashtimisht. Është peshorja. E peshorja për muaj dhjetor thëtë kështëm. Dhjetori do t'ja angazhoj me dokumente që kanë të bëjnë me trashëgimi, pasuri, ose sende të një të afërmi, ose të një miku të vdekur. Ato që janë në procesin e ndarjes ose divorcit, do të merë një hapë për para dhe do të përpiqeni të rishikoni vendimet dhe veprimet e tyre. Në dhjetor, shumica për jush do të gjeni një kohë të favorshme për të udhëtuar afër dhe larg. Qëtoja ka gjithë, se Dilara në shkoj atyte. Dë përjetani shumë emocionit të këndshme, dë të vizitani vendet të reja, ose dë takoni me njerës të rinë. Këtë muaj, gratë të reja të peshorës dë të preken emocionalisht më letë dhe dë të kryojnë tensione me marrëdhënie me të tjiret. Keni kujdes kur punoni, ose keni ndonjë aktivitet të përbashkët me një person që njeni për një kohë të shkurt. Disa gra do të jenë në gjendje që të heqin dorë në lidhje me punën, ose biznesin, apo edhe për ndonjë lidhje dashurie. Po, Arta, kemi që një kohë të shkurt që jemi duke punuar bashkë. Okej, kjo po edhe Donjeta këtë që ke interesant përmende me udhëtu, edhe realisht këtë muaj kam planifiku me do udhëtime që i kena diskutu. Janë në kuadrë të punës, shto ashtu së nuk është që mundë me një jave që kemi përshemi i shfrytëzu komplet, po janë realisht që janë planifiku me udhëtu jashtë. Tash sa realizohë nuk i di, se përmende, ka mundësi që me këto tensionet gjenet emocionale. Emocionale jam gogja në këtë muaj, për ta është të shohen që është përshka. Dhe i muaj rritë. Të rinë në vitin e rishës, në vitin tjetër i cilis të atoj. Hajde shkojmë me shenjën tjetër të horoskopin e që është akrepi. Akrepi kemi, i kam ty shoshtë e mija erzat, e që njënën e kemi veç në regji, po e lezojmë për të. Hajde të shohme si shka përta. Hajde erzë të shohme. Shenja horoskopit për akrepin. Për akrepin në djetor, muaj në djetor, horoskopit thëtë kështëm. Do të pëni plani para prakris për festat e Krishtlindjes ose vitit ri, si dhe për ngjarje të tjera të rëndësishme. Mund të përjetani edhe momente delikate që mund të prekin emocionalisht dhe mentorisht. Nëse jeni përfshirë në një rast gjyqësor për prona, zhvillimet e këti muaj, do të japin shumë shpresë. Në djetor, ju do të kryani një ujet të reja virtuale ose kontakte me njerët ka vendet e tjera. Gjysa prej tyre do të bëhen shumë të rëndësishme për ju. Me gjithat, dhjetori do të jetë një muaj shumë emocional për ju. Ju do të përballeni me momente paniko, por do të keni edhe momente gëzimi ose suksesit të merituar. Mbi gjithë, ruani nga dinakrit ose manipulimet e njerëzve dinak dhe zilishar. Erzat, paska lajmet mira për juve, po dhe paska... Definitivisht po, muaj prej shenjave të horoskopit, luani për edhe akrepi që ka këgjajnë. Dhe me thamë, për këtë muaj e kemi... Kujdis, është apë i lidhjeve virtuale. Kështu që... Hajtë shkujme shenjën tjetër edhe që është shigjetare, se po i vim kështu gati afer fundit të horoskopit, po që qenë ka këgjaj gjatë kjo horoskop, kështu qenë paska dhe që ka me ledzua dhe me ditë për krejta ta cilë dhe që janë të interesu. Për shqyqetari muaj dhe tuaj thëtë kështë, do të ndodhin disa gjarje të rëndësishme në familjen tuaj, ose me ndonjë të afer, një nga këtë gjarje do të lidh me një grua dhe një moment të rëndësishme në jetën e saj. Në pun do të përjetoni disa vështirësi ose komplikime që do t'ju bëjt të shikoni të ardhme tuaj në mënyrë tjetër. Mund të krijoni një qëllime ose prioritetet të reja. Do të keni disa probleme financiare të cilat janë për fajtë e dikujt që menduat se kishit mik.
këtë muaj mund të shtyni një udhtim, të të merrni një lajm të ndryshur lidhur me ndonjë fëmijë apo ndonjë lindje ose suksese të afërme. Për shigjetarin, s'është më shtatë prej... Nuk është që patë lajme, edhe të mira, edhe të qia, kështë që... Nuk është që, mina me thonë që e përfaqëson kështë të tendësishë si një muaj jo i mirë, ose i keqë. Realisht të njëta, në rrëtimi nuk kam shigjetarë, dhe fatë mirësisht nuk kam se nduke të jenë pak si tipa po femrat nuk janë, nuk t'japin e një energji pozitive. Na peshorët nuk nga me funksionu pa energji pozitive. Sot orta, qëka të që ka lidhë, ka lidhë me shenin e vetë. Po më vrasë, për me të regu sa ma qartë. Ok. A të shkuj me shenin tjetë të horoskopit e që është Briciapi. Për mua e dhjetor për Briciapi thëtë kështë, do të përbaleni me probleme të papriturat të shtëpis ose në tërsi me disa prej personave të tjirë, cili do të qoftë problemi specifik, a i do t'ju sfidoj me konflikte dhe tensione me njerëz të rreth ju. Me gjithat, jeta juaj e dashurisë do t'jetë interesante edhe nëse keni tashmë një lidhje edhe nëse po krijoni një të ri. Një zhvillim veçanërisht interesant do të përfshijë ata që janë në marrëdhënie me një partner të lindur në muajin e shenjës Briciap, Dem dhe Virgjërishës. Dhjetori do të jetë një zbulim i madh në jetën e shumë prej tyre që kanë lindur në këtë shenjë. Këtë muaj, ky muaj është i pafavorshëm për veprimet gjyqësore, veçanërisht nëse keni një natyrë financiare. Sa i përket Briciapit, pritet që të jetë një muaj i mirë, por që duhet të keni kujdes pak me vendimet gjatë këtij muaji. Hajde shkojmë me ujorin, edhe që janë dy shenjat e fundit të cilin e kemi ujorin edhe peshqit, edhe të shkojmë se çka po na thotë horoskopi për këto dy shenjat e fundit. Ujori për këtë muaj thotë kështu: këtë muaj shumë të përfundojnë angazhimet e tyre profesionale, ndoshta për shkak të një kontrate pune të skaduar, përfundimin e një projekti të caktuar ose thjesht për mungesën e vullnetit për të qëndruar në punën tuaj e tanishme. Çfarë do ndryshimi që bëni këtë muaj, do të hapni një mundësi të re për të ardhmen e të afërme. Do të ndërmerni vendime të rëndësishme për të ndërmarrë hapat e parë drejt një ndryshimi. Problemet mund të jenë për shkak të sëmundjeve të prishme shëndetësore, dhimbje koke e marrëdhënie, pagjumësi e kështu me radhë. Mos harroni se problemet që do të keni këtë muaj do të zgjidhen me disiplinë, pusqeshje dhe durim. Shumë njerëz do të kënaqen me ju këtë muaj, disa prej të cilëve do të jenë të afërmit e tuaj, kurse të tjere do të jenë vetëm miq. Surprizat këtë muaj do të vinë përmes marrëdhënieve tuaja miqësore dhe të ardhurave të papritura financiare. Do të keni një interes në rritje për biznesin tuaj ose për atë që po bëni. Burrat e ujorit do të kenë një marrëdhënie të vështirë me fëmijët ose me vëllezërit motrat më të reja. Motra jam ndonjëta është ujor, po është edhe Aldona në regji, kështu që besoj që ai bën disa gjëra tamam Aldon. Kjo për projekte, mos kënaj projekt 3, që po ke vendosë me Leon Kanal 10, që nga di qka me dojnë e kasa. Coming soon. Aldona. A të shkuem e shenjën e fundit të horoskopit e që jam peshqit, edhe shkuem se qka pëtë horoskopit, kështu që edhe përmbyllëm horoskopin për muajin dhjetor. Për peshqit, muaj dhjetor thëtë kështëm. Do duhet të shpenzani shumë energji dhe durem për të kapërcyer keqkuptimet ose problemet e dashurisë tuaj. Do të jetë më e vështirë për ata që kanë përjetuar tashmë një ndarje, por ende shpresojnë të pajtohen dhe ringjallin marrëdhëniet. Këtë muaj shumë do të tërheqen, do të heqin mobilje të vjetra, pajisja apo rroba nga shtëpia e tyre për të zëvendësuar ato me të reja. Një blerje patjetër do të sjellë shumë emocione pozitive në shtëpinë tuaj. Dhjetori do të jetë muaj i mirë për gratë e reja saj përket të ardhurat e tyre financiare dhe stabilitetit. Do të jeni në gjendje të bëni një kontratë që është më e favorshme për ju ose të pranjeni një ofertë më të mirë pune. Gratë mbi 35 vjeçar do të marrin ftesa interesante, sugjerime, dokumente ose informacione që do të bëjnë dhjetorin një muaj dinamik, emocional dhe të veçantë. Për muajin dhjetor ka që kishim saj përket shenjave të horoskopit, edhe për peshqit nuk është që ke i... Për peshqit, nejse, pat një ndarje realisht. Po, në fillim e startojmë ndarje. I paralajmëroj, po nejse, tash vetët qijet, mos të mendojmë veç negativisht. Këtu ishin saj përket shenjave të horoskopit, Arta, edhe si shka në fejtë për këtë muaj. Ishin gogja interesant, por që përgjithsisht nuk ishte një muaj që... Saj përket në favor të shenjave. Nuk ishte favor. Po më duke që nuk kina me hi me lezu këtë morë, s'ku për kina me hi dikon tjetër, në të shana qatë ma mirë, ose të shka tjetër. Por që në përgjësit... Nuk në me ka që pe përfundojmë këtë pjesë, dhe kemi vazhët e pjesë e dytë realisht, po që komi e fërë për konvertimet,
Kemi pas... një debat këgjë shumë. Gogja interesant. Edhe rëfimet të ndryshme, gogja interesante, por që fillimisht po shkputemi për pak marketing.